Për të gjithë banorët e fshatit Sfirs në Kamenic dhe Medveç të Serbisë do të shkurtohet rruga për të afërmit e tyre andej dhe këndej kufirit. Nga se zyrtarisht është aprovuar projekti për fillimin e punimeve të objektit të pikalimit kufitar në Kapi. Kryetari komunës së Kamenicës Begzat Sinani, nënkryetari Fatmir Matoshi dhe nënkryetari për komunitete Dragisha Savic kanë marrë pjesë në takimin e përbashkët të autoriteteve kosovare me ato sërbe dhe përfaqësues të Bashkimit Evropian. Në takim u aprovua projekti i objektit të pikalimit kufitar, u fol edhe për infrastrukturën përcjellse, rrym, ujë dhe kanalizim, ka thënë Fatmir Matoshi, nënkryetari komunës së Kamenicës. Sipas tij, qëllimi i takimit ishte të prezantohet projekti objekteve të pikalimit të rikufitar mes Kosovës dhe Serbisë. Palët në takim u dakorduan për hapat e mëtutjeshëm deri në realizimin e plot të projektit. Kryetari Sinani njoftoi përfaqësuesit e BE-s dhe ata të qeverisë së Kosovës së Serbisë se komuna ka kryer detyrat e saj dhe do të jetë e gatshme të bashkëpunojë edhe më tutje deri në hapjen e pikës kufitare, ka sqaruar Matoshi. Kosova dhe Serbia më 22 maj ishin dakorduar për hapjen edhe të dy pikave të reja kufitare, atë në Kapi që lidh Kamenicën me Medveçën, si dhe një pikë kufitare që gjendet mes Zubin Potokut dhe Novi Pazarit. Buxheti i ndarë për ndërtimin e objekteve të përhershme nga Bashkimi Evropian për të dy shtetet është mbi 20 milion euro.